Ministri i zhvillimit ekonomik, tregtisë dhe industrisë Albin Ahmetaj nxiti qytetarët për punësim pasi ka njohur nga afër ofertat që bën bizneset në Panajir. Duke quajtur pallatin e koncerteve ku bëhet Panajiri si një zyrë të madhe punësimi, ministri tha se fondi për punësim nuk është reduktuar, madje ai do të rritet, duke i rikujtuar e qytetarëve se punësimi është në themel të punës së qeverisjes. Ke vizituar me kompanitë, shumica e tyre më thonë që kanë marrë aplikime për te i kërkesave dhe shumica e tyre më thonë që kanë marrë aplikime shumë cilësore dhe me një gamë të gjerë, pra nga nivele më modeste deri tek nivele gati shkencore, inxhinier hidro, inxhinier mekanik apo IT e avancuar. Ne nuk doreshtim asnjë ditë së punuari, së menduari për të zgjeruar punësimin. Nuk ka zhvillim ekonomik nëse nuk afron punësim. Ministri Ahmetaj tha se Shqipëria po shndrohet gjithnjë më tepër si një vend tërheqës për investitorët e huaj, ku kompani nga vende si Italia, Gjermania, Austria apo Anglia kanë paraqitur projekt idetë tyre për të investuar në Shqipëri në industri mekanike por dhe në sektor të tjerë, duke parë si një mundësi më tepër për të rritur punësimin. Brenda 170 kompanive, 130 kompani janë kompani të reja. Pra, Shqipëria është vend interesant për investitorët e huaj italian, gjerman, austriak, grek, serb, kushdo qoftë. Gjithashtu, ministri Ahmetaj u ndal edhe në paketën fason, ku në 3 muaj, sipas tij, janë hapur 2000 vende të reja pune.